I pare i Prishtinës shpend Ahmeti është një nga personazhet më interesante të politikës vendore. Kjo, pasi shpendi ka vizionin ndryshe dhe politika e tij nuk konsiston në strategji standarde të politikbërjes. Subscribe kanalin Shqipfy që të sillet reate fundet nga show Bizje Vendore. I shkëlluar, me përvoj, i emancipuar dhe padyshim një nga njerëzit inovativ që ka njohur skena jonë politike. Sigurisht që Shpend Ahmeti nuk do të bënte një zgjedhje dosido as në dashuri. Bashkëshortja e tij Ardiana është gjithashtu e shkolluar dhe e edukuar. Ndonë se punën shumë, ajo nuk është nga ato gratë që duan pa tjetër të duken. Me gjithat, zonja e pare Prishtinës është mjaft në formë dhe ka shumë shije.